Pa, dyshim se sezoni 2 i Big Brother VIP Albania ka thyer çdo rekord të mundshëm shikueshmërie në televizionet shqiptare. Kjo për shkak të banorëve që kanë sillur mjaft raste interesante në të. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Banorët e Big Brother VIP Albania 2 do të kenë mundësin që të futën në librin e rekordeve Guinness. Vëllai madhu dha mundësin banorëve të futëshin në librin e rekordeve Guinness. Atyre ju shfaqen 11 rekorde Guinness, të cilat ata mund t'i marrin në kushte shtëpie. Banorët kishin të drejtë të zgjidhin një nga rekordet dhe secili prej tyre kishte për detyrë të bënte prova për të arritur një rekord të ri. Në zarf thuaj se kur një banor do jetë gati për t'a thyer një rekord, t'ja komunikoj atë vëllait të madh në dhomën e rrëfimit, dhe më pas ta realizoj sfidën në dhomën e ndenjes.